Situata në qytetin jugor të Kherson është e vështirë dhe banorët e tij duhet të evakuohen në Rusi. Është komandanti i ri i forcave të armatosura ruse në Ukrainë që e bën një konstatim të tillë. Gjenerali Sergei Surovikin tha se trupat e Kievit po përdorin raketa HIMARS për të goditur infrastrukturë kritike dhe banesa në qytetin e pushtuar nga Moskë. Situata në Kherson është e vështirë. Armiku përshënjestron qëllimisht infrastrukturën dhe godinat e banimit. Në këtë rrethana prioriteti ynë është të mbrojmë jetën e qytetarëve. Prandaj ushtria ruse do të mundësojë evakuimin e sigurt të popullsisë sipas një programi risistemimi që po përgatitet nga qeveria ruse. Ky pranim i rrallë i problemeve të mëdha me të cilat përballet Rusia u përsërit edhe nga një zyrtar rajonal i instaluar nga Moskë në Kherson. Ai paralajmëroi se shumë shpejt trupat ukrainase do të nisin një ofensivë të egër në qytet. Ju lutem merrini me shumë seriozitet fjalët e mia. Ju kërkoj të largoheni sa më shpejt të jetë mundur. Siç thuhet, evakuimi do të përfshijë nga 50 deri në 60 mijë civil përgjatë një periudhe 6 ditore. Nëse Rusia do të detyrojë banorët të largohen nga shtëpitë e tyre, sipas kartës së OKB-s, kjo do të përbënte krim lufte. Duma ruse debatoi të martën mbi planet e zhvendosjes së banorëve të Kherson në Rusi, dhe sipas televizioneve lokale, çdo pjesëtari të familjes do t'i jepet ekuivalentja e 1600 dollarëve për të mirat materiale që do të detyrohen të braktisin. Kherson ishte qyteti i parë i madh që ra në duart e forcave ruse në muajin shkurt, por trupat e Kievit kanë çliruar vazhdimisht territore gjatë javëve të fundit, duke avancuar deri në 30 kilometra në jug përgjatë lumit Dnipër, e duke kërcënuar të zënë në kurth forcat pushtuese.